e ka qajt o Barack Obama, e ka qajt Erdoganit, do thot nuk është kurzone, kam djenja për popull dhe kam qajt. Edhe realisht kam qajt për këtë popull, se për fëmijët e mi jo, se fëmijët i kam punë mirë. Familjarët jenë brengos, në bas të disa komenteve, ose duke thonë që a për shëfti sot dush se familje e dim, unë kush jam dhe çka mendoj unë për me bëa për këtë vend. Edhe mendoj se edhe për familjen tonë ndoshta familja jote kishin menuar me të ndaluar në aspektin të udhimesh. Po. Mirë, po te ne morën gjërat e mira, të këqija, triumfon nga njëherë e keqja më shumë. Por çu ndodhi pse po, u emocionove që atë shumë tu e bua xhirem, tu fol për dëshmorë. Po, deshta më thon, po e kanë marrë pjesën vetëm kur ju për lot. Po. A nuk e kanë marrë pjesën kur kam thënë unë ju bëj apel liderëve si qytetari i Kosovës ose si artist. Shamo një qovë se jam, më thojza, që mos ndonë në luftë civile ose diçka, faktik që më bo marak, atë pjesë nuk e kanë hedhë. Po. As kur kam folë për Kosovës në kome... Ti një gazetar që jënë sënë, normalisht që pjesën ma ndishme, mënohen me gjithë dhe me bugja. Ska qenë ndishme për me bo gazetar, cilë të atahën me në me bo, se shumice e kanë skjeru shumirë. Unë kom pasë shemën me angët, ose me halë nëse ndonë me... Se s'ka nevoj për luftë, din, dhe si do mos luftë vlazërore në mës vete, si që u flitë kënë protesta në këmej, me gjitha të për momentin është shumë qetë, edhe nuk po përzi, në ndohë shka... Po, veç, bënoj sinqet, është pak e qudeshme me po një... Këngëtar, që bën video selfie, të full me vetën, emocionohet edhe për lutët. Edhe ti të kështë qenë ashtë ta... iPhone e ka atë kamerën për para. Eshe vetë. Po edhe kështë që nështë ta më ka pëlqyri vetë e më njërë në bo vetë. Edhe s'kam do prej kur gjërë, po 7 minuta. Jo, kam qajtë me një pjesë, jo 7 minuta. Po ato pjesë më interesante që ka në konë, apeli e më për rinin, për vendin, ato në kanë herë. Po. E se më fund e fshive? Po fshirë se kishe shumë kërkesa, në t'i bo marak. Njerë se përvej që marak, që më edhe mësë më vazhdo rrugën tonë, mësë dëshpëro prej njerëzve matrapaza cilë të mendojnë në të aspekt shemo si jalabi kështu, jalabi kështu. Ko me lujtë si onë, që shtë, isha Allah ketë lujnë e bëjnë mirë për ditë.